يا سيد. هذا اللي عطب سفهم سو سيد. باش تيبي من دروبك سجد بايع تشتر. جابونا. مالي دورن. باتي نازي. تشيشي. ميش. ايا مير. ميش. قيت مير. ميش. فاميليا مير. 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 ايه براو اللي قا. ايا با نشتال. باشا. نشتال. باشتال. يبس كوهيش السدنا سكاي بيامش. ياكم سوسي لاف. Qa dole ti? Jo, ti dole laot. Spo kallë zënë? A, gëni me, qysh be naz, tonat më ne me bënë me qelë lota security, so dokumenti, so datimi, so sani, edhe në fund mora veshë ti e lidh me Besa Security. Po besë ata e në kompani për një me, jo si një kurfra kompani em. Hinë në Google dhe shkruje Besa Security edhe shkruje Lata Security, të kallë zëjë qa për qenë. Po bre, po naza mo, ti në ngulli, o ta është me thonë, o e lot, unë të kësha bo, ha? Nuk po du me punu me juve, se e kam Besa Security edhe i shumor vesh. Po, s'keni kurgjo, lati, s'keni kurgjo, s'keni as oferta, as para, as kurgjo hesh nuk keni. Ata kan, ju qka, qka nëse vin ma thejnë lokalin këto, qysh ma kompenzën ti mu? Me kompenzim. A ma qysh? Qe, alë, nas ku je, qenë kafe, hajde ta dhonë qatë kompenzim. Po, letë kryjet ke pun. Po, qysh, qysh ma kompenzim? Me kompenzim dhe? O, lata, din ti mas pari qa kompenzim? Ju. E, nga tash, kompenzim është kur hindi kush unë vjedh mu në diçka qëtu, edhe qatë lirë që më ka vjedh mu, ju mi këtheni pare. Kompania mi këthen para, ki pare ti? Po. Pa le me latë mësja që në në të të majtë ty, me ka 5 euro këtu për buke për donë këj po. A ne qysh po thu, nga lidhë kryjë të saj pune? Lato është pak nervoz se ti këtë raltu latën, po donë krejtë burat me thirë e me të vro. Tres me të gjatë? Lotë. Naz. Pa dhe, naz. Oh. E, në godë ustin, apë ma qërë qatë kompanija ju? Qërë që shpja bojmë latë, qërën e te Besa Security, e mërë të zanatin të ne qëllim në kompanija. O kry, Tërështë. Edhe një bojnë të ne, se s'ba pa e qëllim edhe bojnë. A ku në godë ustin ti, a ku në fojnë e palidhja? Ba e kësi shpesh, vëllohi. Mo së ba pezë, o mëtë, o vërë, pa ti ti mas pori së orë të akum shtu bëthën luft, bre. Oh. Edhe të zeta ti kom shef mas luft, o vërë. Kur s'ba ti për lotën, më më një mu, më më adhojnë qëtym, fukar Allah mërë disë që muni, o nazë, këne i shtetis për më shtetë, këne i në shpionat, ty është e titë në për shesh, më s'ba pezë. Hajde, apo jesë lotë. O kry. Hajde. Më t'ja durin. Hajde. A, kini ligen me të lotë kumen? Jo, lotë, qaj pas kemë lotë qimë. Lotë mu, dhe besë të në qaj bjenve që akum shtu si lafë, kështu jak mësu. Na. Po eshte. Hajde me jo, frav. Qa ki me lotë? Ata pe të qi hunën e nonë, se shtë? Po, lotë. Ata në shajson të? Ma me të qi e nonë, let. Hajde. Po, jush, mës të isë këm lotë. Hajde, hajde, ec, thërja. Ka pëthu me shku? Hajde, nësë, lotë, vish mës të shosh të lëshoma. Qa në ja? Po, po, lëshoma dritën, ik. Hajde. Hajde. Shimi. Uff. Që do të thot? Eshte, nuk shkon, pra e fut dorën, nuk shkon. Pastaj, nëse e shtyp këte, atëhere, kjo shkon, po e heq dorën. Jo, jo, ta heq kjo. Pra, dhe është e thjesht. E kuptove? Po. Po të bishet njerë, e kuptove? Ju. Pse e ngarkuar? Sa vjet i ki? A pyetje pa lidhje, sa vjet i ki? Ja, kur je kon e ri, Aden, qa ke dasht me bo? Edhe, kjo si pyetje, a par, këtë. Ja, ja, vesh po du mu lidh, Aden, me ato që kjo që jem të e buhën, e? Aden, nuk po ma thënë. Qka me thëje? Ja, Aden, në roj që thuj, shtë, s'po ma thënë. Po mire ti, the, po të kuptojnë, por the, s'po ma thënë, qka me thëje? O, s'po më pëlqen që kjo që jem të e buhë, a vëdhe? Po mire, e the kjartë, du me thënë, kush me thëje, qka? Jebe, është slang, atë e në rinia e përdurin shumë. A po të qëri? Fije në anësti, tu e në gjuaj në tonë të bukur shqipe dhe ne e kuptojmë të gjithë. Se, oke, nevoj... Ja, për shumë, ne në fshatin Bibaj. Thyen ose then e përdurin me... Kam thyen dorën ose... Kujde se për thyen komben, pa... Ja, ken një dy shambë i mund t'i shfizosh lirish nga frukur. Qëra, one nuk po du mu mirë me shorra, me bla, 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 pa. A përdurin. One, 1 milion herë këm kallëzu që one po du më mirë me hip-hop. E kërk është në dorë s'po ma merë. Qëka të të marrë në dorë? O, frak. Më kam bre, frak. Po qëka, më po të ngoj, po të kush me... Qëka? Kër ju më konë në shkollë të mesme. Tema dhe kjo palidje sikur atë... Ja, ja, ma, ma vlaqë këmë gënë. Se nëse ti nuk më gënë, one pi balkonit kësaj. Ma folë vazo e zëbrazur. One jam ka du me bo hip-hop. Pasha zutë. Pasha Krishtin e Malë. Respekt, respekt. Ngam, frak, ngam. Unë e des, për me bu një mixtape, edhe me bu një 2-3 spota, bedin, edhe
në faja, abdim, me dhejës fort. E në qëfë se nuk dhejës e me qital, atëherë, unë e pëtaja të fjallën që nuk mirë në ma me këtë sport. Parti nuk është sport. E di. E pësi thua sport? O frëkti, apo më gënë, qka jëmë të thonë, a qysh jëmë të ta thonë? Ja, pa, se cila fjallë ka peshen e saj dhe duhet jemi të kjarta, që ta kuptojnë të gjithë. Nga. Falja. Nauzi ty të respektojnë. Po normal se më respektojnë se kam karakterë, kam moral që nuk e ruaj lëshen për rësë njeri gjallë, kuptove? Po e di, fra. E tash, adin, mëse nauzi ty ta ko hotrin, adin, edhe nauzi i ko renet, a mun është me i thonë nauzi që aj me ma sponsorizu mun e aj bun. Album në kuptimin kolazh kujtimesh apo? Jo, album kështu atën me kong hip-hop. E përse hip-hop? Se duo vlog. E duo dhe u e kam dashur. Sosën e Gjelnikës, po jas jam me të. Vaçko, a din çush janë atë tash në çit situat. Unë jam portieri e ti je të shutu për alla dhe unë jam të të nakt, apo din. Ti je kon gjith ai që i ke motivu rinin për me arrit, atën për me bosane. Ku është qaj motherfucking frog noci? Sheni, i biri i Ataturkut, dëgjo. Hip-hopi nuk është artë, ti nuk mund të miresh me artë. As arti më nuk është artë, po ndaj ka qenë, po nuk është më. Pra ndaj, të lutem, koncentru, dije që muzika është kafshate madhe për ti. Dësi i kam... I kam edhe i shfrytëzaj, po jo vesh me këshyrë, dhe të shfrytëzaj edhe par me pa! Ta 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 ta! Pa? Adin, kështu mërë që tash, rim, me bu. Dizi, kam nuk... Dëshëron të bësh rap artist. Po. Dres për këtë senën. Dëgjoj froknocin. Okej. Okay. Po të qerasi. Duhet të lezosh, lezo. So. Jo literaturë moderne. Po, romane. Ta gjem froknoci literaturë. Të garantoj se edhe do shkruash, edhe do japësh një imaginat më të veçantë në këto tekstet e tua. U kry, u bu. Fale. Ajde, në rekull, mirë. Tash të koncentromi, të kthejemi, tek sharra. Ajde. Pra, e hapim derën e ferrit, e fusim më katanin brenda, dhe jashim rodin e nanës e prejnë përgjës. Për serit, e? Hajde, Gjevdo. Ku je o na zon, mik i shpis? Hajde, Gjevd, fëll. Kalëzëm drejt, am ki dhondrin matë mirin bot. Fëll, Gjevdet, hajde. A ma gjeni pun? Serëzisht të kam gjema një se kam nevoj. Jo, s'po ta gjej. Po pse oj qim nëme? Se je gjon. A pëdin, ditën e parë që t'kom pa me motrën tem, onet t'kom thonë t'y në ftyr edhe para, saj t'kom thonë që je gjon, mëson prek. T'kom thonë je gjon, dhe më thonë je njeri, edhe i keshë më pa, edhe njeri keshë në shpirë, dhe në të naon t'je njeri keshë, më sëmë prej këtë gjevdet. Do më thonë t'je dhondri i vetëm Kosovë që je ljupë, pa që ta. Aha. A ke t'u këshirë në i filma? Jo, gjevdo keshë me do fatura edhe keshë t'u barazu. A ne, apo moj barazur, se dhe ti nuk e ki heçlet. Apo heç? Vlashko, hajde. Gëmë, se që është e shumë serioze, përshma, prejt, nale. Liriduri unë film dhumë edhe është ka ngon Gent Saliun me Zotë Nalt. Edhe jëmë ka tutna, mës po mdel ka shpat deta. Që 3-4 herë jëmë të e gjithë në ditë e natë. Tash dhja dinti në ditë e natë rinë oj ka e rinisë që s'jën të knoqen me kërgjë. Që është jë shumë serioze. Nazë, ti e ki nip edhe dush me nimo. Ti e ki ideal, ti nimoj. Po përveç aj ty t'ko hero. Jo për nimoj ti se ti e ki ideal, mësë më lëllë. Qa më te kesh mu edhe lem, se kom punë të mija unë e këtu. Ngëm, shumë i mirë jam në organizem. Ja, me honë në kështë organizu familjen tonë, në shko organizu. Po, të nga tjeta. Kukull është. A, po, hej, furnizim jam edhe maj mirë, ngëm për nej. Si e bëse si, qëfar furnizimi po qaj të full? A një të mërë i shdik Gjelali? Fort më gadhim ta, Gjelal Peciva. Ku, rahmet shpirti pas, fort më gadhim. Kalëzoj djali vetë nasë. Sa e kësh pas bleni BMW? 2000 viti. Edhe ju pik vetë se me lo në bërë. Kur një vetë thanë nuk e ka lo kiri në bërë. Tarzherë nazë, a i njëri pak para se me dikë, për ju teken do të si varsene. Shumë interesant nëzë. Edhe e kësh pas lo kiri në qatë ditë,
lo komplet, me tapacir, me karrika, me jasht, me motor, me krejt. E kështë pasyp kirrit, qit naft, qit edhe do aditiv, që me përpunu naftën pak ma mirë, ja. Edhe do në rrugë kryesore ato. Adin rruga kryesore që t'lidh, që qëtë për hogasht. Po e di atë rrugë qëtë për hogasht. Do në rrugë kryesore, nis, e kështë pas mejtë sa këzim fyt, edhe kështë pas shru shpirti. Ra, me shpirti pas, fort më dhe në brenaz. Ja. Po t'ka dzej drejtë saj, hoqë shumë ka pas qef me mush gujnë me sa këza. Aj, valoj, veçhune se e moj men ka 3-14 i shtike në guj. Po. Ta shko me dit, a përshet që shë puna, kem vërrim një me. Kem vërrim. Po. Pa t'ko gjëshon njerës. Ta një nale unë e veta, djollë në vetë. Tha shtja plesha dhe në vebra. Po, pa boni tha, gjevdo tha, t'kryet tha e pa mja, ta le tha këqyrë. Jebe të nërmala, apeshej qëfar gjoj, apeshej që jone... Apeshej që jone ka thëm që je gjoj, dhe me thonë njeri jo dek, ti kesh ku në vërre me ke vetë për kërë, o, gjevda, e nërmal be. Fadole se. Po, o nas, gjemotër së të. Ti hajti veç mi po, kërejt këqyshin me blibën vinë. Po. Kërejt këqyshin me blibën vinë. Ashtë te kopi ma shpejt se s'ta kanë kopi njerëzija. Mm. Ja lashu në kaporen, ja lashu një kaporen, ja 5 euro, ja lashu, ja shkujta hemnin mropa atë, edhe numërën e telefonit, ta është pa presë, na është ta më thirën. Qush ka lovë ti? E një me vetë, pse i kanë thonë këti Gjelolit, Gjelal Peciva? Edin? Ja, jo, se dhe ja, nuk e ti. Gjetë këmë dosh me vetë, pse Gjelal Peciva, po në vike kesh dy qysh pe ti. Ja. Mos më hajde për mas për zjevda se që 100 vjetë jetë mërë dhe mas. Mos më hajde vlorë rreqë tu, në punë s'po du me të mërë, pare s'po du me gjithë, veç hecë. O, mos më hajde mas, o gjithë! Burra mos më rëzit një zotë jo lash nësh, që ka me bo këtë për qatë rrugë jena, një me qatë bëmve në Rahmet Lis. A, përshet një aqyush për jabane. Do më thonë tash për dini që është në gjendje kjoj ljupa e me full në vërrim. Tash për dini kush e ka bo, liri donin që gjendje që është. Valla falë qatë durështë, Liridoni jemë është maj mire. Në të jefë shanë të. Shumë bre po shonë, az? Pak po të shojën e qatë du të me shonë. Ndërpeje, ndërpeje, nale se ljujta. Më falë, vishë pak, se kam një farë mua beti, vishë një sekundë. A marrë shvesh ben kjera, bena, se e ku marrë... A marrë shvesh diqka? Po, po, marrë shvesh diqka. Se e marrë një kjera, kom qatë ju ashtë, apo dali me këshyrë. Se e kom njetë me ble, amo... Po këshyrë mbashkë. Qfar kubikashe ka? 1.6 e ka kubikashe. A mo pse pithu kera, Allah. Hajde. Cili është? Qe, që gjithë si trejni? Nës! O, nës! Nës! Po, une nuk e prodhoj këtë qimnane, vetëm thanë gjibon edhe është himir, edhe mora, pse a bash hiq zbona. Bo më brama, nazit në këpëlqeni shumë qëto kjera. Po gji me bove, pëshurë të. E morë rapdisht vishë mila për stupje që i thënë me 8.000 euro, po vishin 2 copa me ofertë edhe kishin taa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 
tjera plastikat njerë. Hecin mre nëse poftof, është mosëm rektu. Tu të shifshë në fogën e nonës. Qabë, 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 qen ka tjera vetë, qen ka vëpë që atë qenë nonë, bë, aji. Qita. Dhe, mbetëm për një kuhë të gjahë, aty, aty, po. Si të duk? Kuj e farë sërë, ja. Literatura, mik. Fak, unë ka kolë, fak. Do me thonë këta karnet, qa që gatë aty, edhe ju ka hargju buka. Tash, jënë unë të shumë, edhe përdojnë me hongër njën i tjetëri. A për në me kam dohë që kjo sërëna? Pa. Jo, bre. Për besma. Fak. Pa, pa, si pas meje, fajnë kryesore, kesh kapitini. Bravo. Kapitenin e nënës ja shifshë. O, e vardim se, se kanë marë, e kanë bu kapiten me të njëfshë. Pa, e tani jënë ngullin deep shit, adim, because the sea ain't no snitch. Ha, hera por që po ledzoja ma fort për ta thejka. Para me ndoje të ledzosh për të dytën herë.
Pse a ka dhe libra tjera, ati ona njës që se me anija. Jo, të është me anija, mund të kemë edhe me anija, po nuk është ideja se cilin libra të lezë është me anija. Nuk i kemë plan me uvo pirat, po mirë. Po mire ki, ade, se dhe libra fullin për dësene tjera, dhe tjera për dësene tjera. Ta më puna ketë me full për dësene. Ne, të është, më samë, do me thënë. Ideja është, me që tani, më sigurit të ka frimzuar, dua me njëherë të dëgjoj një rim nga ti. Jepi. Që dhe është? Tani, tani për tani. Këtu është ideja, ha? Jepi. Okej. Mirë, qita të dreqë, jepi. Sull me dhe. Vashen! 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 Vashen e rëshen! Dhe degë e rëshen! Adhe, këtu i thëmë kështë dhe të më vjen inspirime. Pa, si hirë. Okej. Qërën e anije. Ku? Ndetin, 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 ndetin. O, so shumë njerës pas kanë hypë në të. Ja, ja, ja. Nuk është ideja ta marrësh tekstin e romanit edhe ta shfrytëzosh për këngën. Ideja që ta shfrytëzosh imagjinatën tënde, energjinë tënde, stilin tënd, dua ta shoh Brooklynin e ty, jepishe. Ti mundesh. Unë jam atë në bashkë me West Side, Brooklyn e East. Ja, ti nuk fucking, s'ka lidhë. Nuk e ti, mësë me... Ja, ja, nuk e ti. Provoj e ti. Përsa këto? Vashen! Vashen e vëshen, dhe shuajb, ajt, qek, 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 dhe sëllë. Qërën i anije, ku? Fuck! Qi anije në nonës, qëja biqit dorën? A ti si shtini, lezoj edhe një libër, tjetër pas ta e provojmë. E njëherë. A mëse ki, atë librin, atin me ata dy fëmijë si u shena jo, ulkuenja me Tomël Dhis, atin Refiki edhe Romuli, si i gjenë të lumi, ata dy si e në parë, a përdi? Si e në pare? Po. Mere këte, filo me këte njëherë, pas ta e shajim. Qëka është kjo? Qmimarja e kauqave. Filo. Dhe duene shtotë, super qmi. E një shpejt. E duene shtotë, super qmi. Më shpejt. E duon e shtot super qmi. Më shpejt! E duon e shtot super qmi. Sa në gjyre ka? Kush? Boj këtë eqi. O, bard, edhe është qëtu kuq, qëtu verdh është. Që? Të ljumë. Vetëm shko hapave të frokut dhe do kesh sukses. Ajt. Për nëfsh. Hej, najmë bare gangster pari. Ka... Nas, ama? Mene. Kam parë shumë çka në jetë. Kam parë njerëz të pasur dhe po ashtu njerëz të mirë. Shenolli nuk është as i pasur e as nuk di asgjë personale. Shenoll, shpirti i frokut. Ajt. Pra, lexoni sa më shumë, qoftë edhe për mbajtjen e shamponave në market. Ku jemi me intelekt nën si shoqni? Mjafton që të shkosh te rrethi kryesor i Prishtinës dhe do ta kuptosh më njëherë se cila është përgjigjja. Jepi. Qka është bre, që kjo? Qka është që kjo? Ishte që memoria e ka uqe dhe qka është? Barda... Tëre... Toro... Toronto... Barda 3, Toronto 103. Lexoj 100 herë, pas të e flesim. 100 herë? Pan. Barda 3. Uha. Dalhu... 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 I... Kë? Oj, nënqim, që është pik, pëse për shkru në pik, që ku a pika këtu, që e? He, no, që me në këtë ka pika? Ode? B, E, S, A, S, E, C, oh, hej, no, R, I, T, U, e pika? Pëde? Pik, C, U, M, oh, ha. Po qëllet? Po e shtypen tiri, no, o... E, në, të, o, jo, jo, o nënqim, o nënqim, qysh pe shkryun e në te... Qere ku e shpulla, këtu ta një thonjë dë njeti budal, e shtyp pulle, në i krytëzat! Që më këtë e ka, për mi pull? Latë nuk e din me internet, veç e din dosenet, veç që une e di. Ja, s'di. O qëllë. Haj, me det, haj. Allah i le, këta e kanë rujt rita ure, na. Amo, na, e kishëm rujt më mirë, ej! Ka dal. Ka dal, besë nuk e leje, unë një beza security mu më dëminu mu më kur, be, kur! Unë jam leot për ta. Që? Ti leo që jam letëzë, që po thëtë bre? Ka duhe, levis për.
Monitorim të alarmit të thyrjes. Të thyrjes e rojt. A këto e boj më mirë, no? Tjetër? Alarm kunder e zjarit. Edhe këto më mirë e boj. Tjetër? Që mbrojtja afer të personave VIP edhe këto e paskan si opcion. Po ku në unë në kote në VIP bre? Qa tu e shenë spët? Nesër me to, bashkë me to pret në ranë për një certifikat lingës. Tjetër? Sigurimi access control. Dhe që kësë di që ka më bërë, garantë më mirë e bojnë, anë këto. Qële be, qële, heke për rrime. Dakë. Ahtun, ngëni, se nozim ka thonë kam jena që të besa security edhe më mësu të ta. Po, one nuk e të leraj, nuk e të leraj besë one e këm liftu, edhe shti nozë dyre e këm shtu bëthën. Qësh bëthën? A, la të jemi kallë. Hehehehe, i vashtë të shpëmënën ti. Ngëni, na, dohet me bon lota security se zbën. A për një që pëthëm. Edhe nuk e veshë i bre uniformin e beta security kur. Kur be kur, kur heq. A u që është? Kur heq. Kur heq. Kur nuk e veshë. E. Dhe zë. Qysh, me një qa. Tigri 3, pelionin 4. Dhe me thona se dhjemi në vërnja në kafi edhe situata këtu është stabile dhe e qitë. Jebe si ka baterija dhe dhe që pa bo në kishe. A jenë goti? Ja. A jenë në kuadr që atje? Në kuadr. Po dhe? Hajde. Dhe me thonë ma herë atë në pak u guta për uniform, a betin nuk ka mirë më gut njëri. Tek ma e fund na pashkojmë, tek shyrëm, te morim zanatin, të po të bo. Edhe fundja fundit, unë nga me qelë baj. Apo që kjo nuk përpëlqen Gjermankës? Aaaa, e din ti! Aaaa, Minuk i vogë! Kë është be Minuk? A je për dhe po? Kam? Për dhe më që atje? Djem, nga një me vëmendje. Misioni për sët është meru kafe Vërnjana. Apo mërë në vesh. Se tjertë janë ka pjosin se kjo po dëminën në treg. Qaq. Dhe marrë së tonë sësit dhije, të në dhujnë e isem. E dhe e kësi. Për shkrejt në vetë, për. Hehehe, për më rëtla. Dhe që nga ne, që të kamoni. Përshëndetje, përshëndetje, si një një mijë. Një kilë Vërnjano i qëtë 135 kafe. Unë i pi 137. Do me thonë, unë e qëllë edhe kilën e dytë për me pi kafe. E plus i ha dhe do kukra. A di se jam do njetë. Jam njona e do njetit jam. Ama po më rrinje më kështu shumë mirë uniforma. Po, tepër. Si speci musht për dukesh. U që më të hëndi, uk! Dhe hëndi! Lë të hëndi! E mëne, e! Mëne! Qi njonin të unë mëne e gjumin gjumë se përnë! Se ka palo me budal ti! Kë ka tje? Ajde, që ka pi edhe 6 kafe, 7 kafe, viç qitë me dhe mund një espresso shkurt si në zhur atje. Apo ullë isha pullë? Ja, bëllë të rënë vetë kjo, ashtu është okej të pëngojnë maska rikav. A jam be për filma? Po, tepër. Shumë një rëzikë shumë jam bobe, no. A din me kënu? Ja, ja, mësë më shti me kënu, se së... Hajde dhe e kënu në një kongë? Jo, ja, se së mu ju në me kënu, jo, së... Hajde dhe, hajde. Dova da ba, dova da ba, konga me fmi gjion. Dova da ba, dova da ba, qëka, edhe këputi këta, dova da ba gjios. Tjo, kej, kej, këtë konga zes. Oh, ne on me i ta vetë. O, oh, Allah, i bre s'ka me vetë mi. Vish jam në një form se fët kësha koj si qike vugën. Oh, ne on ma thej. Këtë o mbropa. Su këtë e këtë. Po, je për jëtë dinë. Memorizojt disa objekte. Qajtë sa ti mundesh? Bravo. Bravo. Këtë o tash kënej? Bo shëm! Qa mujtë me majtë men? Ku? Që ku? Më falë. A të mujnë halën e arse së pas në kuptu. Qa po thu ti me folë për njyra? Po, shkoj me njyra me këtë që duhet me... Këtë unë brapa. Memorizoj 5 njyra. Këtë hëtash. Të rëngji?
Boj drap. Ti turën gjë po gjetë turë. Me, flasim pastaj se në dhënë. Dhe, vazhdo, vazhdo. Hajt. Ço po futi me provu me hipnoz? Po, bën, po i futem edhe me hipnoz. Shënoll. Ha. Hajde shtri në shtrat. Mu shtri në shtrat? Po, mare. Trok, a ti po vjena? A ço, ço trolla, na shko shtri atje më. Po vjena, po vjena, po shkona po kthej. Shënoll. Hm. Po duhet hipnotizu. Tasha i bjen që ka me flak një orë ma shumë ma pak. I'm killin. Frim thell. Relaxo. Goja krepat e urës. Cilës urë? Që cilës urë? Bëm dy gjoja krepat cilës urë. Me ta pru orën. Ti e tu e një zonin tam. Relaxo. Vetë fakti që peni një zonin tam, duesh mu relaxu. Koncentro në frimarje. Merë frim thell. Tash, kujtoje kur je koni ri, shkollë fillore. Selam e Allah, po që e në zapo, selam e Allah. Koncentrao, shumë, koncentrao. Hajt. Kujetash? Kujetash? Valoj që është të rrët, ju. Nuk koncentro të kafsha, nuk e kap hipnoza këta, se e ka probleme me trurin e vogël, e ka një vekst djegur. Ja, vështë koncentro në pak edhe këthilë kjo pun, adin. Ama kjo kur po më full, adin me këtë zonën e vetë po full, dishu shumë but. Relaxo. Relax. Merë frim thell. Diroj muskujt e trupet. Qëllë. Mos komentate. Veç koncentro. Goja krepat e urës edhe mundo mu koncentru. Këthe unë fmini në shkollë fillore. Ku jetash? Ku jetash? Jem në atë koridurin, në atë insina lëllëke me sol të shpurte. Edhe me konje. Me ekstremi. Këthe unë shpetash? Ta shmi, këte shmi. Veshtë të thirin e taksisës, mëjë që ka të shpejt. Ja, nuk e ka këtë bëza këtë. Ja, këtu e ke, të fështë të pa koncentru, të rëlla jam. Qu, shënal? Qu, qu, dangal. Do me thonë... Kjo është ka flaj. Veç që si më ka moj me hipnotizu. Ja, s'monde, se ka probleme, e ti. Ashtë qëpa. Sheni, ha? Ke probleme. Ja, bre, se s'kom. Ja, po, ke probleme. Jo, bre, se s'kom. Po, ke, se e ti, unë. Po, unë po thëmë që s'kom, për nejse. Unë po thëmë se me. Shunal, kena me vazhdu prap me do teknika tjera ta shama. Se s'pelu, ina adim mas nëndve, kështë i shumë dollë. Na e këshumë diskutu qëtu probleme dhe adin, you never know. Shunal, nuk jeti për mu. Unë jëmë të të po aves që si pacient. A je sigur? Oko, shien. Shumë faliminderit nga ju. Respekt! Kush është mërik jo vajzë që a i do të psikologjia këse vajzë? A përshe, unë kur ma ka bua din shtri, unë me në ua që pinallin dritat edhe... Kush është mërik jo motër dardane, nga doli, unë është mbesa e piros apo motra s'ken ndërbeut, apo kush është një? Ja, zdi shë pa të lojve të e, në harruve. Jo e pithrok në që jepi. Ku farë fërë? Ku ju e mjeke? Lot. Alla këngja. Qa bune? Qa, kështu këtu në pun. Ua? Po. Qa dolli, me nash në usha. Këngja. Fanderet. A i këni ble drumë të dimnit? Me rrymë zemë na. A, s'ko me rrim. Shtrajt pak, po s'ko me rrim. Gutisit Latif Dusin. Se mu më ka dosht me femna gjitha, bëdin. Jo qem kom i bukur, po hez kam shëm. Bili diri vërëm ka thonë Latif Hezi. Se pa të morë njo të kragu ju i fësit e pa të më quë së në vëbërt. Jo në konë, une, nazi, fruku, boshka, kërdi, kërdi pa të më bëndo, ha. Bili kur hina une, ty në tire mos ju me të sen. Kërdi pa të më bëndo, ha. Qa dulli ti? T'kallsova dhe qem pun kështu këty. Valo e furt i shumë, a? Dite në mjetë, vaqë. Qënjo, qënjo. Latif! Wow! Shpejt nën! Ojde. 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 Ojde.
Hajde, Sejt. Mas ma bë, Sejt, hec shpejt, depo më shku me heko një formën, shpejt. Zanë, qita pi puna? Po, qita pi puna, shpejt më shku me heko një formën, edhe mas një ma të full për t'kallu me tonë, se... Po kjo që më shëshnu më benaz? Hec, be, hec, as më shëshnu, as kur gjo, hec, kur gjo? Unë shkova budalla fulla me njerëz aty me ta bo rrugën 1000 euro, ti shkore full pa lidhje aty. Si jeti për kompani sigurime as për kurrë hiç. Unë jam për boj. As për boj si, as për kurrë të mutit si. Hec. Said. Mos ma bo Said. Naz. Po. U ligon shtëfjet. Dhe? Nde për. Po. U lëllë shumë. Na. Qa me bohën e tash? E kom mëjtë pa më. Në kanë kërë, po ka darbe dhe me mëve. Qërëm sy në asë. O, latif, mësëm... Po qërëm dhe poshtë zëtën e malë, që më qënë sy. Fal, fal, hajt. Mësëm le vetë. Qa? Po dha me kom dërmu në Gjermankën. E mora vesh, be latif. Nde, po. Edhe nde, po e mora vesh. A të qëtë. Bertit ke Gjermankën, helfe, helfe. Wow. Qërëm dhe në sy në asë. Qa ashtë. Shprendoje si t'lajmë. Mirë është lo. Hajde, heca. Nga bre, në rebenaz ku bashkan. Po re, burë mësëm le vetë. Hajde, hajde, hajde. Bertit ke Gjermon ka helfe, helfe. Si pulë bakryja. Po? Vesh dërmon e kam. E mura vesh, latif, e mura vesh, qaba. U ljus, shumë. Mirë dhe. Hajde. Nga vesh pak, gëdhe shto, prit. Nde po është, shka pak. Palidhe o lo. Po ajde shkelqeja dëllën pak. Mos fal mare palidhe, mos fal palidhe. Po ne për dëst e kam. Mirë dhe, hajt tash hec, apo hec. Hajt shka pak ndepo. Po latif. Gëbre vish pak, prit. A t'ka qëllu nëj porët ti. Pse be, fal. Po leja be 20 euro se s'ka hongra, s'ka pi më ti. A dhe ku t'kesh? Shka ma qije në ullën ec, mosëm bjallë. Po ani mos të e s'ka lu dësti. Sta din be shqiptar, sta din. Një punë be nuk e në gjendje me majt. Qa he kam ja gjithë punën, aj nuk punën. Një sheher një për budallë, të më thonu një gjitha punë, po? Besa Security është konkurenti jam. Mja veshë uniformën e ty nërë si ma bo për i noti. Unë jam Lota i Zajqecit edhe senet i siguraj vetë. Ja, dita ditës, ja kom nisë më bo si këta, veç e kom lëshu lërën. Ju shikus të ndërruar që për e përcil në intervjistën tem. A moni veç më më tregu, më më përgjigj, cila është hera fundit që ju një qu prej gjumit edhe kini shku në punë me vullnet. Veç hera fundit, adin, veç me nëni ju, nuk është të thonë në më përgjigj. Cila është hera fundit që ju e kini bo një gjest mirë diçka, që e kini ushqy naj qenën dacaka, që e kini pastru naj parka, që e kini pastru naj dëma. Qka do qufë, që nështë ajo mbo bajat pak me qytosene, veç po du me dit, po fol be qik. A ka bre mundësi me dojset ma herë? Hajde, afrovi që pak, hajde. Qka e hadon? A daj bre sot pak ma herët se e kom një pun te për të rëndësishme. Dhe me thone, ka një pun ma të rëndësishme se punën. Vala e kom. Po, a qka është ajo pun me ashtë? Qera? Me din që gjithë e kom pas pik Range Roverën, edhe babi tha sot po shkoj me ndru se kjo jemi te për ingusht. Po, a, dhe më thonë tash, po dhe në me ndru. Keri është shumë më rëndësi se puna? A, shumë më rëndësi, jo valla për mu puna është shumë më rëndësi se keri, shumë. He gjeri urna, u jesh më zëmë, që vazhda. Ko me dojnë me një shok, da. Me një shok, cili shok be thirë në 3 ditës me dojnë? Po babi e krym punën 4, tani që atër me kom thimë telefon, he që do në dalë. A po, a e dëshërua? Jo, bre se shok e kam. Aha, shok po. Në vakë temë s'ka pas shuë që vëllon. E vëllon në vakë tonë dhe në keni pas televizorat me shpinë. Në të më thonë kë këshë dëshëru, vish me ditë, është. Jo, jo, vëllur në. O, ati i pëlqaj shumë edhe m'ka thirë sot me dalë, po babi m'ka thonë mos me dalë me kërkën pa e hangër 1 kg kryp. Ti jetu me qelë këtit e krypë e sa? Po dhe, se i haka 20 gram zëdet. A të shkajtash? Po, po, orna, orna, shko, vazhdo. Shumë i rezin? A, dhe kalu është i mira, shumë budalic. Qik e mirë, po, pak budalic. Babën deputet, pare me thasë. Qa me bo, lunë tani. Nuk është qik e kese, qik e mirë është. Do me thonë, këtë shumë këtë nazi, kur gjënë në regull nuk është? Ja, valla, ja, nuk është kur gjënë në regull. Së provë e kam, dojnë më mluit. Asa, a po vishë me akëshur një kjerë përse e ndrova? E marë pra një bicikl për të që i në në qime ba tjetër unë. Kjaj, të ti!
vizatim. Vizatim po ndoket. Ta mbe s'ke gata, o pe? Pe. Shle të zërët këtë qimë nëmë, bre? S'pa di. Plojnë dhe vi. Qish? Plojnë dhe vi. Plojnë që ma ka thunë që që. Hajde me s'ke gata, hajde. Jo, ka thot me qky. Ja, gjaun s'di. Vandër jam e është edhe për të më shka njerëva, që të full me turra. Dhe djani, lo, që dhe më pi? Unë i birë bek ma bjen. Për juve? Ja, për ne kur gjaun më s'birë, se na ketë pinat i ky. Po, për të me razë më regojnë birë të më poshë zëti. Që? Po, të ty këna me pi, se i ka barenë në qimi, e ka... I këm bo se pejvit i tjetër që këtë drenushë është ftyrë për me vuse e birës begë. Me lëkan me i kësë këndër bejon kretë kam e që i drenushën me dhinë kryu atë. A dhe dhe të plosin ato kushrinët e mi atë veju u shkatë klinë, se mire kanë gjithë, se e redshën e përso koqe. A dhe më që pritëshin burat në rrenë në orë me mjelë. A një mo kje sa të berja, kje frizirë ka që era laki, vjen një minivallë. Një minivallë nuk kënë gjendje ma bokur kom posë nevoj, ta është kisha për përparaj, kisha për thirin telefon. Se zdi ka hinë alësoj teme, që... Që është me dëpërtu në kësi sene? Në kushërinat mija lota? E me shpe kushërinat për që shtu spenzer, pare. Mu në ozim ka avancu, nas mënki, fërët brashtit i shkac. A një që shkështu e në shurë kontratën me ta të begut, të në të firë sa të bira në telefon, tha, mere bredhin ka të vish. Vet me veti ta qift, bredhi nëmnën ta qift që së mlemi në shurë kontratën 80.000 euro. 80.000 euro? He, nëmnën e lidrë, a vesh në fok i shkom. A një shtu 80.000 euro investoj në baj, që në thire. Qyre, se në mujna me marrë qitë lokal, a jini përvi shkallë të omni? Ding dong! Floor zero. Ju a nuk po e dini, a nuk po dëni me ditë. Unë jëm pak budoll, a din? Kjo shijet. Veqi, me më thirën që si mbledhe, unë si që shgujgjoni më në kështu. A din, që unë e muj, veq mu qu edhe me më kap diçka edhe me bo shen dhe këtu mi dhi punin kretë. Apo mirë veq? Budoll e stojnë shoja rrugin. A malëshën i rrugin? A malëshën ti rrugin? Kretë malëshën i rrugin. Normal, se unë i di për qende me bu për shambull. Këqeni që të, kështë që amuj me bu, unë i si budoll. Ndim! Ndim! Që po dojnë me më dhunu fizikisht! Ndim! Ndim! Nalo, e lu! Kam për qende që të një liste, kam e që si sene. E, kështu që, më zhbëni kësi zhjes të tira era, për mërveç, vazhde të ashtu të. Okej, hajde. Asi, okej. Kësë të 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 Mund shpedia kene na problem me tension, a që kësë të umarë me gjithë të thonë? Jo, sa gnonë tensioni. Ej, a pe marrëm që lëkala jo, vishta di? E marrëm. Edhe me porën që fitojmë këtë, e qelëm një bojnë. Tani kur të qelëm bojnë, ti ja këthejmë 80.000 euro, tani bojnëja e financën lotë security, edhe kësmet për të blejnë një posatën, edhe veç kur të shumë vetën që i këna qelë një bojnë dëmullës. Nga një mutra, nga një, na do të me qelë Instagrama. Këtë dynja e ka Instagrama, Facebooka, nga s'kejmë se i nga s'draula. Pak më nga që nërësitlat ira moca të cëfta nga vjenë. A Instagrami nuk u zbëllu në cëtlorë. Ata kanë diti shka që e kanë bënë. Nga një, mu me lënë në rritës e zjole edhe mi e dratë, i vazhdojnë me biznes. Ding dong, floor 10, doors opening. U në në qimë. Më bëse po mështin me shojtë para burave, a i normal më rritë nuk bënë me menu kësi investime. Unë i dje kështë njëta me ambasadorin e Francës. A i më tha, franqi, zë ma fkurë së të pëvistë. Shumë në keqë puna. Franca ka që trupa në Kosovë. Na duhet armë me mbledhë. Si cila shpi mas pak ti duhet mi pasë ka një kostum të Spider-Manit. Na duhet me nejtë bashkë. Jo mu do. Do anë ashtë ri. Qëka për do me thonë, do njetë autori me këtë senë.
Nëse mu më thiri nesër mas nesër në kombëtarje të Kosovës me lutë futbol, ju duheni me nejt mas golis me prit topa që në nëshima. Me thonë qërë ajo është në offside, qërë e kytje thiri faul, adin me mi kaldu që të senë, se unë e referium, du në mi denu në këtë senet nuk mu imi po. Apo me një veç apo të thëmë? Jo. Hicë për me një veç, ha? Jo, jo. Zare nuk pilidi mira, ku me ditë. Vazhda. Qështu, qështu pa thot kuj? Shjeba në nësë sens po mirë zhvesh. Gjem, a pe marrëm qëtë lokale ajo? E marrëm. Qashtu? E, pa e marrëm me zara qysh. Po, qashtu diçka, na i nga një insektina edhe kjo averi të një skoqina bën edhe... E, rada sen, ta një këtë e këtër në një shesh. Ajo nuk mund e zë në shesh, në ditë më shilet. Bërbe e lio, pa budon, bërë mu. Shide, më shilë që. Dhe ndër vazhde? Ja bëj çfarë të vazhdon. Ç'u marrë na bishut. A dole më se dhonë në këmbë? Jo, jo. Ma nxin mutrën tem ma dug. E le kohë që zinë më të dhonë ka zeve vetjet. Jo, jo, dej, dej, dej. Kamerier. Të bë? Si, mi ka dhu për atë. A bën me ti cili është shefi këtu? Nuk është këtu po më. Çish në kokë? Të dhe. Të dhe shpejt. Tirë më njëherë. Ma vonë mes. U shtepresën. Unë jam Froknoci. Unë jam Bora. Debora? Bora. Si po mendon, Bora? Po, Bora. Ah, që di, se pas kam dëgjuar këtë emër, them të drejten më falë, por emër koti. Si e qoheshe? Shiu, shi gashi. Mi, dhe, prezento. Unë jam Bora, kom punu në butik, kam tashim këto. Së po di që a me punë ma shumë. A jo, nëse nuk e di ti kush du t'a di, në nadrane. Mirë, të lutem, prezento, mos me bë pauza psikologjike. A më shtira, a dy që jëmë t'u i në intervist? Ishte problemi i të motër kur futesh e kur dele, kur... Mirë, takot, atyre, nëse dëshiron të punësh tek Shepëkë Nazi, orari është kë, gjdo ditë të ditën. Qa është kësan? Kë është e fragment nga djata e vjetër, është orari i punën, si. Dhe po, ashtu e keni fletush këtu, duhet ta mësosh përmendsh. Paqja qoft me ty. Ka të dhanë qatë letër? Heu ka qani kush kam begur, vritit e pritit për flamur. A është bëdall kjo mu me mështi me kënua? Ka desht me thirë krejt put edhe me të fra. Trëz me të qatë! Laut! Trëz me të qatë! Laut! Naz! Turëngji, boj drap! Që turëngji, po kërë gjete turëngji? Me, e të flasë. Ha, du! Shema, fruqip. Qere një anje? Ku? Fuck! Qia anje në nonës, në shreja biqit dorëm?